Mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën e Virgjëreshës. Le të kaloj më një në parashikimin e javës për ju. Oho, oh, ti atë vërtet kështu o zoti i madh. Se jam vetëm çik Virgjëresh. Edhe kam dhe afër këtu ku thotë kjo. Ua, wow, sa bukur. Të parashikim do bëj për veten tim o njerëz. Atëre, ju që jeni shenja e Virgjëreshës, por që edhe ndoshta afër e keni këtu, si unë për shembull. Atëherë kjo është letra e drejtësisë, në vija të përgjithshme dhe mos ta kisha këtë gjë këtu, atëherë dihet që po, është letra e peshorës dhe po kryesohet nga afër Okay? Ëh uh, dhe po është ideja, po po për çfarë? Po për sa i përket kontratave. Po për sa i përket çështjeve ligjore, gjyqësore, administrative. Uh, po përsa i përket çështjeve noteriale, po përsa i përket zgjidhjes së problemeve në çift, dhe në familje, kështu që kjo javë, fillimi i javës apo çka mi çështje të, të rëndësishme u nesër, domethënë kjo vjen pikërisht për të zgjidhur ato çështje uh, që duhen zgjidhur. Ësht momenti i sa themi drejtësia vendoset në vend. Nëse ju është bërë një padrejtësi ose nëse ju, ju bëhet një padrejtësi, atë le të themi që drejtësia shumë shpejt do të vendoset në vendin e vet. Mundoni të jeni të sinqert kur flisni, mundoni tonë gjithmonë të, gjithmon të vërtetë, mundoni të jeni gjithmonë në rrugën e drejtë. Uh, dhe them se gjërat kanë për të ecur me të vërtet me të vërtet shumë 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 mirë, por që këtu marrin vërtet mësime të mëdha, ama këto mësime vijnë me një humbje fillimisht, që do të thotë fitoj vërtet nga një ran, por do të humbas diçka tjetër nga ana tjetër. Dhe Mësimet që fatin asjell janë gjithmonë të tilla, nuk ka humbje pa fitim dhe nuk ka fitim pa humbje, apo jo. Atëherë shpikërisht kuptimi i kësaj letre, nuk ka humbje pa fitim dhe fitim pa humbje, por të paktë për sa i përket çështjeve ligjore, gjyqësore, administrative, çështjeve të moralit, pse jo? ë dhe të botë kuptimit të situatave caktuara, kush ka hyrë, kush ka qenë në një debat, zgjidhet ai debat, sidomos në familje ose në çift, ku shpret uh, zhvillime të rëndësishme në çështje ligjore dhe gjyqësore administrative i ka dhe i ka në favorin e vet, por sado që të jetë brenda këtij procesi diçka duhet ta lëmë, në mënyrë që të vazhdojmë përpara. Pra është edhe ky, është edhe kjo lloj uh, statuash interpretimi dhe për sa i përket bashkëpunimeve në ambientin e punës, edhe këtu po vlen e njëjta gjë. Le të shohim. Pra kush fillon kjo ja për ne të dashur shenjë dashur e birgjëreshës dhe ju thash, sidomos për ju që keni ascendent, por edhe sidomos ju që keni a um, afër ditën në shenjën e uh, peshores, kjo vlen edhe më tepër dhe vazhdojmë edhe më tej. Te <gjë> ah, ku të, ku të shkojë është çështja, do të thënë çfarë të bëj. Po këtu do të marr rastësi nuk është, sepse se, normalisht do krijohen situata të caktuara ditën e hënë, Din zgjidhje, a si bëhet fjalë? por që edhe duhet të marrin vendime të rëndësishme. Do të thënë varet nga ajo humbja, sepse ju fola, fola për fitim, po ju fola edhe për humbje. Dhe në varësi të humbjes, do të thënë të asaj gjëje çfarë duhet ta lë të largohet ose me cilën duhet të përballen për ta rregulluar, përparuar, sistemuar, nuk e di se çfarë. Aty duhet të marrin dhe vendime të rëndësishme. Dhe mbase ndoshta nuk e di ka ardë momenti për të bërë një ndryshim shumë të madh në jetën tuaj. Ëh, uh, në varësi të asaj çfarë nuk shkon. Uh, le të themi në jetën tuaj janë me të vërtet vendime të rëndësishme, të vështira, mund të merr në ambientin e punës, mund të kenë lidhje me jetën tuaj personale. ë uh, sido që të jetë, mbani mend një gjë, do të thoni mua, më folët mirë, po do të thon, thash gjatë të mira, po tani po thua. Tani po them që zgjidhje ka. Nuk ka rëndësi se çfarë është ajo zgjidhje. Nëse është për mirë apo është për keq, se si na duket varet marrim ne. Rëndësi ka që, që ka në vetvete, të na për më mirë, pra të marrim atë gjë që meritojmë. Okej, okay, domethënë nuk ka rëndësi se çfarë humbasim, rëndsi ka që në fund do marrim atë gjë që meritojmë, drejtësia do vendoset në vend, nuk ka për të qenë ë uh, e lehtë, por që si do që të jetë, ka për të qenë e dhura. Kështu që kujdes ju që jeni një marrëdhënie, po jeni në një marrëdhënie tjetër, sepse këtu themi tani vendoset drejtësia. Ktu tani duhet të merrni vërtet vendime të rëndësishme, ndajeni mendjen se ku jeni, cila është më e rëndësishme për ju. Okej, okay? jeni në një ambient pune, po jeni dhe në një ambient tjetër pune, ndajeni mendjen se si do pozicionoheni prej këtej në vazhdim, çfarë ka më tepër për parësi, ose si mund t'i ekuilibroni të dyja, nëse mund t'i ekuilibroni të dyja, por që nuk jemi në momentin e ekuilibrimit, jemi në momentin e ndaj gjërat, o njëra o tjetra. Okej, okay? sido që të jetë për në përsëri në letrën e uh, peshore, s'është dualitet. Është peshore, akoma jemi nga njëra ran u nga në tjetër fitoj, por nuk ka rëndësi se çfarë humbisni, sepse rëndësi ka fitorja. Okej, okay? këtë gjë dua t'ju them domethënë. Kjo gjë ka më tepër rëndësi. Kështu që sado e vështirë të jetë, sado stresante të jetë, sado ah, e dhimbshme të jetë, eh, tani përballuni me frikën tuaj, me pasigurinë tuaj, me atë çka nuk ju pëlqen, Bol gam gam sepse ne kemi këtë zakon, ankohemi, ankohemi, duhet të marrim një vendim dhe pik. Okej. Okay. Dhe në varsë të situata që do të krijohen, do, do detyrohemi të marrim një vendim të rëndësishëm, qoftë për marrëdhëniet tona, qoftë për kontratat e punës që kemi firmosur, qoftë për ambientin e punës se ku jemi e kështu me radhë. Rëndësi ka rezultati, për mua rezultati është pozitiv. Dhe vazhdojmë nga mezi javës, energjia mashkullore është prezente që do të aktive, do të duhet të veprojmë. Jemi akoma në atë fazë ku veprojmë, por veprojmë me logjikë. Ok, se so kjo është e traj logikës, jo e ndjenja dhe, dhe thënë duhet të veprojmë me logik të ftot, pra duhet të vendosim arsyen mbi gjithë shka, uh, me të vërtetë që marrim mendime po të rëndësishme, por të paktën të jenë kalkuluara, ne jemi sistematik, sido që të jetë, shikojmë detajet. Atëherë, jemi në veprim e sipër deri nga, pra deri të mërkurën duhet të marrim një farë vendimi ose të paktën na kërkohet të, të pozicionohemi, jemi aktiv dhe prezent në uh, që bëjmë. Dhe të njëjtën dini, Argëtohu një shion një jetën, qa u bë, u bë, varja, jetëa vazhdojnë, apo jo. Kështu që hapni një shampanja aty dhe festoni si humbjen, por dhe fitimin, dhe mosaroni që humbja dhe i dalë në fitim si do që tjetë. Pra kjo është një javë e rëndësishme, pavarësisht galatës. Po, vendosemi para për gjejësive, po do të marim e dimet rëndësishme, po përbalemi me fatin ton dhe këtu nisë dhe fatin, këtu nisë dhe ardhëmja jonë për mes Uh, situatave karmike që kryojnë, pra të të fatit që në tregojnë se në base jemi në vodin e gabuar, me personat e gabuar, uh, dhe vendimet që marim, me të vërtet që në qojnë 100 hapa më tej, dhe për të dalim dhe festojmë ditën e ejnëte. Përvarësisë se qëfar ka si humbje këj proces, uh, është kjo është gjithjetër më vete, rëndësi ka fitimi, si kur se ju thash, dhe të premten se ne kshu e kemi me fazë mi i thashë që parë domethënë këtu përballemi me anën tonë të errët këtu na zë frika se bëm të durën apo se bëm të durën se u mira, po mirë apo su sollë mirë na zë që ka jo frika dhe pasiguria po varja sepse hëna nuk zgjat shumë ndikimet e saj nuk janë të gjata nuk janë ata të gjata fundja është momenti i dur për të përballur sikur të thash me frikën tonë me pasigurinë tonë dhe për të vazhduar përpara ajo çka nuk na vret na bën më të fortë dhe ne këtë gjë e dim shumë mirë, ka kem provuar kush e di herë, rëndsi ka që ne dim të përshtatemi dhe duajmë veten tuaj, duajini vendimet tuaja, krijoni, mbështesni qëllimet që keni dhe iniciativat që ndërmeni, dhe them se çdo gjë ka për të shkuar mirë. Pra, pa u të zgjasja, jo pasiguria Afrika se a bëra gjën e dur apo jo, Sepse në fund fare e kuptoni se dashuria për veten është më e madhe dhe normalisht gjithmonë atje duhet të investojmë dhe se aty ku keni qenë keni qenë të varfër, të paralizuar, të ngjecur, okay, dhe nëse s'bën duhet të ndodhin situata të tilla që ju shkundin vendit, ju jepnin mundësinë për të parë se çfarë ofrohet më tej. dhe në fund sukses total. Përsëri jemi në letrën e peshores, përsëri jemi në të njëjtat ndikime, Ok, por në fund kemi sukses. Në rregull, si në familje, si në marrëdhëniet tona, si në bashkëpunime, si në çfarë dëllojë që dorëni të bëni jetën tuaj. Dhe në qoftë se jeni të angazhuar me një punë kreative, me një punë që ka lidhje me uh, të bukurën, me estetikën, me femrën, atëherë keni për të pas edhe më tepër sukses. Si meshkujt jeni, si femrat jeni. Okej, okay, rëndësi ka që në fund do kemi sukses dhe kemi për t'ia dalë.